Pa e ty për përshkoj mosafir kërkon, heq, mosafir shpiteme jam, po hoa, po pi, po rrjet ditën e mirë, po është ndek shkoj, dorësëm të nej venë që së boqarë, pa shko se ty përshkoj kërkumna, heq, s'ki që shkon, se sot kush kështet, erë me hangrë, më boni kohra, në këtërës, s'po dojnë se mosafir, pa i firë që ta familje ngusht, e morin ngusën, dën orën, në Vërzhan, dën Bazlov, dën Arlan, kush kënë ngusja të shpia, fika dhe vetën me 2-3 koshe. A këtë në ka posë dorsë, ka posë nërkë, dorsë për të në bërë, tete në hongër kulloqin usës, të shtunën në shkua, kanë hongër dorë kryshit, tete dhjëve një qua kanë hongër një shkua apet, kanë hongër kaftjallë, kanë nejtë, kanë hongër shilë, një shkua kanë morë nusën, një orë me nusë e kelë kryshit në dhe aty mërëna, kanë hongër dorkë, u dha morë pashë natën e mirë, te je i thiru njësën kullash nusës, aja familja ngushtë. Jënë thirë, tak. Ata atjerë të dha morë natër e mirë, fale me nërështë në shkue, nëjesët të ordhë. Sila e kanë honë kulloqin e nusës, aty kanë honë bakshishtë e dikush kapak. Pa pora diqka, u dha morë për hajkët, në dha morë për hajkët, edhe u di që u morë nusës. Sëd, kuqeqë. Që s'ka ku në e betë u shpesë, si a bu kush bukën. Asja dhe gruja, asja dhe vlova, si që hajtë atjetë. Që atë e hani gullash atjetë, A këtëre kanë gatu dhe ketë kanë gatu bukën me grohë. E kanë boqërbën me kazonë aty zi e burrat. Me anë, me fjendën fje dhe e sënë bukore dhe kanë bo dorsë me ndorsë. Mësët, shkoj që aty ta gjoni gullash në kofe, nisër që aty ta le janë i shirë me ujë. Dash hen, dash pijen, dash bëshka duash. Jo, bje, jo. Heq, mosafir, mos koas, dorsë, mos heq, zdo ditë ma keqë. Shqiptari shtetë, duhet s'ka posë kur, anive, ugojt në hoqë tuta, në hoqë dhe naj, na hangërdesim, me vlaznije, me këjshije, me fjendën fje, me flishnije, me groje, me qike, me fjendën fje, në ka hangërdesi, a dhe bërthajrë. Bërta është të morë në asetë njeve, ishtu. Këtë shkoj shtjera shtete, shkoj një bjën fërën në të unë ka 50 euro pantel të qkymë. Të hongë të dreqit, të hongë të me bobë e me nëmë. Dhe në pazotë, këtë, kishë më që kaqë. O, të hongë të dreqit, oj qyqe. Ljo pa ljo pe ka bishën e mdo vetën, këtu i ha dreqit, të donë që lakë, me marësip të hongë të dreqit, me bobë e me nëmë. Rëplonë, rëplonë pejtë, tu shko në Amerike, kur të vje stacionin, në orë e zhrypa të, edhe këtu, dhe po zikur në stanicë. S'po merë kelkush, po s'merë kërkush jo. Do të mi mojt vetën, mi rujt vetën, mi vesh vetën, mi mshirë gjojnë, mos me furë qka mos, mos më posi këtë gjupë, me kesh hollë këtë gjumaj. A njeja, se marë asat qka përveshin femë në atyona qysh përdollin gjote. Ma pusi me thonë të marë të moje vetën, a lje marë pe bobe dhe pe naune, se lje mu pe asje, pe vlavre pe. Kemi marua, heq. Po do të njerë me mojtë vetën, me mojtë trupin tonë, veshën, mothën, fjallën, për njëna jo. Mos me kesh holku me ty. Nesë më më forë se ademe që përbi fjolla. Me ditë qka me veshë, me ditë qka me fullë, me ditë ku me shkue, me ko për ecë. Sëdë. Nuk e di. Nuk e di, për që shto, Këmë thonë, për shëhë jeshevak, jam mirë jo. Kaliri, është dojdore mirë, vesh po, moth po, kerre, shtruj, mlluj, televizora, telefona po, me mojt vetën që shorani. Veshë matë, tap, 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 tap.